të nderuar, po fillojmë për sëri këtë javë, kemi njësim për caktimi i pjesës së një tërësie. Ta shtrojtë pyta se qka është për caktimi i pjesës së një tërësie. Dhe më thonë, për me kuptu ma mirë këtë njësim si more, e marim një shembul, do më thonë, shembulin të shumë, si qfa shembulin kemi marë, duhet të jetë me tyrsa, në një kuti që janë kanë 72 trupa, prej të cilve 39 janë me ngjyrë të kaltërt, kurse pjesa tjetër ka ngjyrë të verdhë. Përgjigjja është njësoni sa trupa janë me ngjyrë të kaltërt dhe sa me ngjyrë të verdhë. I kemi 72 trupa, të më thonë bëdhët 39 janë me ngjyrë të kaltërt. Për ta njësuar këtë, duhet numrin 72 të apjestojmë me 9 dhe të shumëzojmë me 3. Mirë po të shohim këtu si e kemi. E kemë një pjesë, ku e kam të ngjyrosur me ngjyrë të kaltërt, edhe pjesën tjetër me ngjyrë të verdhë. Janë 72 topa gjithsej këtu, dhe më thonë, po shi që 39 është vetëm kaltërt, janë topat me ngjyrë të kaltërt, ndërsa pjesa tjetër 2, 3, 4, 5, 6, 69 janë të bara, janë me ngjyrë të verdhë. Tash qyshe njësojmë. 39 e një numri 72 është. Cili numër është ai? E kemi mësu para 2 javëve që atë numër e shënojmë me një shkronjë X për shembull, edhe shënojmë 39 e X-it është të barabartë me 72. Thjesht ky është një ekuacion ku në vend të x-it, në vend të e-s është një here, edhe kemi 39 x e barabart me 72, ose 32 për 9, here x e barabart me 72. Për ta njësuar vetëm x-it, fillimisht e pjestojmë me 9 dhe shumëzojmë me 3. Të shumë se si e kemi x-i është e barabart 72 pjestu për 9 here 3, ku është e barabart me 72 pjesë 2 për 9, 8 herë 3, që është e barabart me 24, edhe tash vjerdhëm deri te zgjidhja, se qësë se janë 24 topa me ngjyrë të kaltërt. Edhe që ku e kemi këtu 24, pra qësë se janë 24 topa me ngjyrë të kaltërt, kurse pjesa e mbetur, është shumë letë më njësu, 72 minus 24, e cila është e barabart me 48, dhe kemi që topat me ngjyrë të verdhë janë gjithsej 48. Edhe shumë mirë, vim në përfundim se prej 72 topave, sa janë në kuti, 24 prej tyre janë me ngjyrë të kaltërt, ndërsa 48 janë me ngjyrë të verdhë. Përcaktimi i tërësisë së një masie. Për ta kuptuar më mirë përcaktimin e tërësisë së një madhësie, edhe këtu e marrim një shembull. Në një klasë janë prezant 15 nxënës, të cilët përbëjnë 5 të shtatat e numrit total të nxënësve në klasë. Sa nxënës janë gjithsej në klasë? Tash, do të thonë këtu e kemi të kundërtën e përcaktimit të një pjesë së një tërësie. Është e kundërta. Tash, e dim që i kemi 15 nxënës janë në klasë, që e përbëjmë 5 të shtatat e numrit totalve në klasë. Sa nxënës janë gjithsej, domethënë, të klasë. Për ta njësuar këtë se sa nxënës janë në klasë, e vizatojmë, domethënë, një tetë këndshme, marrë këtu, tetë këndshin pëndoj në 7 pjesë, 1, 2, 3, 4, 5, 6 edhe 7. Unë e përdi që 5 prej 7-ave, do me thonë 5 prej 7-ave që i ka marrë, është e barabart me 15. Edhe, ta është e shojmë, nëse 5 prej 7-ave është e barabart me 15, në bazë kërkesës e detyres. Atëhere, vetëm një e 7-a e ti është, sonë që fëse 5 të 7-at kënë ka 15, po në që fëse doj këto, dhe më thonë, sa duhet me ndonë, sa pjesën 5 pjesë, po në bika që vetëm një pjesë i ka 3. 15 pjesu për 3, 3. Qka vim këtu në përfundim? Që totali qenka i barabart me 21 nxënës. Si është me 21 nxënës? Se 7 herë 3 qenka i barabart me 21. Ne e gjetëm sa është vetëm një pjesë. Edhe tash i shumëzu me 7 cila në tullë është e barabart me 21. Ose
nëse e zgjedhim të amansit e tyra bashke, 5 shtatat e x-it është e barabart me 15, e shojmë se x e barabart me 15 pjesu për 5 herë 7, edhe tash e shojmë se x është e barabart me 21. Qelimi dhe thjeshtimi i dysave. Për të zgjeruar një dys, është lehtë, sepse duhet edhe numrusin edhe emrusin me shumëzu me numrin e njëjtë. Të shohim, do me thënë, se cili është për kupizimi për zgjerimin e dysave. Dhe primi shumëzimit të numruasit dhe të emrusit të një dys, o thye për bë, me një numër këtë të ndryshëm nga 0, quhet zgjerim i asaj dyse. Simbolikisht e shkruaj, tysa o thye për b zgjerohet me një numër k, ku ky numër që tysa zgjerohet shënohet në dy barazë është o herë k, edhe këtu e kemi b herë k. Kjo është një gabim të i marrë, sepse e kom marrë për i libri këto e kom shënu të me thonë këtë të me qenë b herë k, ku k janë ndryshme nga 0. Zgjerimi i tysës nuk e ndryshon vlerën e tysës. Normal që nuk e ndryshon, përveç po se nuk e ndryshon vlerën e tysës, edhe këtë për kufizim po se si është në realitet, do me thonë, e shoj me disa shemboj. Pe marë ty se një ty e për të, do me thonë, një ty e për të, dim të jore s'ka lullë me naltë është numrusi, poshtë është emrusi. E kemi kushtin që emrusim nuk udzoj me shumë zume zero, pëse shka kemi thonë që në qovë se një numër, këja do me thonë është ndryshme nga zero, ja mirë po, emrusi asë një herë këtu nuk udzoj me qenë zero. Se nuk u të me qenë 0, sepse kemi thonë nuk u të një numër me pjestu me 0. Një të dytët, tash për e zeroj me numrin 2, që se e zeroj me numrin 2, do me thonë edhe numrusin edhe emrusin, i shumë zërojmë me numrin 2, edhe kemi thysën të parabart me 2 të kuatërtat. Që ka vim për fundim që një dyta është thysë parabart me 2 të kuatërtat, gjë që nuk e kanë dyshu as pak vlerën. Të shojmë tjetër, thysën një thyja për 2, po e zeroj me numrin 3, 1 herë 3, 2 për 2 herë 3, që kjo është e barabart me 3, 2 për 6. Të shojmë edhe një tjetër, 1 treta, 1 dyta, më falni, është e barabart me 1 të dytën, herë 4, 2 për 4, ose 1 herë 4, 2 herë 4, që krejt kjo është e barabart me 4 të teta. Vim për fundim që 1 dyta është e barabart me 2 të 4 të atë, 1 e 2 është e barabart me 36, 1 e 2 e barabart me 48, mujë me thonë që 36 është e barabart me 48, 2 e 4 e barabart me 36, 2 e 4 e barabart me 48, edhe nuk imi në trua që të tysat. Për skjarim më të madhë që përmorim edhe me visatime. E kërë kemi 1 e 2 është që kemi ndonë 2 pjesë e kemi morë një, 2 e 4 e kemi ndonë në 4 pjesë i kemi marë 2, 3 të 6, e kemi ndonë në 6 pjesë i kemi marë 3, 4 të 8, e kemi ndonë në 8 pjesë dhe i kemi marë 4, që ka fim këtu në përfundim, se do me thonë 1, 2 të është e barabart me 2 të 4, e barabart me 3 të 6, e barabart me 4 të 8, në qëllë se thysën e zgjerojmë, nuk i ndryshon vlera thysës. Të shojmë thjeshtimin e thysave. Thjeshtimi i dysave është e kundërta zgjerimit të dysave, çka i bie këtu se duhet edhe numrusin edhe emrusin me pjesëtu me numrin e njëjtë. E shohim veprimin e pjesëtimit të numruesit dhe emrusit të një dyse o thye për me një numër k të ndryshme nga 0, quhet thjeshtim i asaj dyse. Simbolikisht e shënojmë thysën o thye për b është e barabart me o pjesëtu për k edhe b pjesëtu për k. Kë e kemi këtu që këja duhet me qenë ndryshme nga 0, normal edhe bëja të me qenë ndryshme nga 0, mirë po, në të dysat kemi thonë që e numra natyror, numrat natyror nuk e kanë 0. Thjeshtimi i dysës nuk e ndryshon vlerën e dysës, për me po se nuk e ndryshon vlerën e dysës, për e marim një shambull, për e marim dysën 4 të e për 12, dysën 4 të e për 12, për e thjeshtoj me numrin 2, kur të thjeshtoj me shënojmë
përfundi parazimit ose poshtë parazimit numrin me cilin e pjestojmë, edhe kemi numrusin e pjestojmë me numrin e njëjt, edhe numrusin e pjestojmë me numrin e njëjt, do me thonë 4 pjestu për të dhe 12 pjestu për të, që kjo është e barabart me 2 të 6, që është në regull, mirë shumë, të shojmë 4 të 12, pra putu me tjeshtu me një numër tjetër, për tjeshtojmë me numrin 4, edhe ta shkakon këtu 4 pjesu për 4, 12 pjesu për 4, ku kjo është e barabart me 1 të 3-ën. Dhe më thonë 4 të 12 që në ka barabart me 2 të 6-ën, 4 të 12 që në ka barabart me 1 të 3-ën, 1 të 6-ën dhe 2 të 6-ën është e barabart me 1 të 3-ën. Tjeshtimi i thyrjes mund të bëhet vetëm me njërin nga pjesuesit e përbashkët e mnuesit dhe numrusit të asaj thyrje. Çka nënkuptojmë këto? Nuk kuptojmë që nëse dëshirojmë të atjeshtojmë një thyrës, duhet edhe numëruesin, edhe emruesin të pjesojmë me numërin e njëjtë. Nuk kuptojmë numëruesin me pjesu me një numër tjetër, emruesin me një numër tjetër. Dhe më tonë, kjo është jashtimi i thyrësave. Faleminderit që më ndëgjuat, besoj që shihemi së shpejti, kalofshit mirë.